Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë episod të 31 minuta. Shqipëria po zhvillon një fushatë zgjedhore të pazakontë këtë vit, ku vendin e debatit për programet dhe kandidatët e ka zënë së fundmi debati për a do të ketë apo jo zgjedhje në 30 qershor. Por pavarësisht kësaj, të gjithë kemi qenë dëshmitarë të spektakleve dhe mitingjeve të mëdha që të gjitha forcat politike kanë zhvilluar në për të gjitha zgjedhjet e fundit, me fushata me shumë ngjyra, me drita, muzikë, dekor që ngritën pikpyetje lidhur me financimin e tyre. Në vitin 2017, partitë përforcuan ligjet që duhet të garantojnë transparencën mbi paratë që ato vetë shpenzojnë në fushatë elektorale. Ndërhyrje që nuk kanë mjaftuar, siç vlerëson edhe raporti i fundit i Komisionit Europian, që thotë se transparenca dhe kontrolli i financimit të partive politike duhet të përmirësohen. Raportet mbi zgjedhjet dhe monitorimi nga ekspertët tregojnë se partitë politike deklarojnë shumë herë më pak shpenzime nga sa kanë gjatë fushatës. Ata fshehin tek audituesit numrin e saktë të aktiviteteve elektorale, sikurse refuzojnë të japin shkresat e donatorëve. Ligji për partitë politike detyron çdo subjekt zgjedhor që të hapë një llogari të posaçme bankare për donacione, por nga 36 parti pjesëmarrëse në këto zgjedhje, vetëm 7 parti kanë bërë publik numrin e llogarive bankare. Nga 96 kandidatë që garojnë për kryetar bashkie, numrat e llogarisë bankare i kanë bërë publik vetëm 8 kandidatë. Ekspertët zgjedhor flasin për një kompromis të heshtur të partive për të fshehur të ardhurat e fushatës, teksa përfaqësuesit e politikës, edhe për këtë çështje, tentojnë të gjejnë elementet e dobët te kundërshtarët e tyre. Partia Socialiste çeli fushatën elektorale në një qershor, në ambientet e Tirana Olympic Park. Aktiviteti u përcoll me regji qendrore. Kamerat e televizioneve nuk u lejuan. Punojësit e gardës na orientuan të komunikojmë me zyrën e medias pranë kryeministrit. Tentojmë, por përsëri marrin përgjigje refuzuese. Nuk lejohet fare. Do të jetë qeverisjen e vendit edhe kur të marrim datën. Gazi sapo është martuar. Është partia që e bëri Shqipërinë me kushtetutë dhe qershorin. Kemi përllogaritur sa mund të jetë kosto e hapjes së fushatës duke përdorur si referencë çmimet që kanë përdorur audituesit e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në vitin 2017 për një aktivitet në sheshin Nën Tereza të Partisë Socialiste. Përjashtim bëjnë kostoja për shërbimin e transmetimit live, për të cilin jemi bazuar tek çmimet e tregut, dhe qeraja e sallës së Tirana Olympic Park, që i referohet tarifave publike të Bashkisë së Tiranës. Nëse do të merrni në referencë çmimet që kanë përdorur audituesit e KQZ-s, kostoja e këtij aktiviteti do të rezultonte 714.600 lekë. Raportet mbi zgjedhjet dhe monitorimi nga ekspertët tregojnë se partitë politike deklarojnë shumë herë më pak shpenzime nga sa kanë gjatë fushatës. Ata fshehin tek audituesit numrin e saktë të aktiviteteve elektorale, sikurse refuzojnë të japin shkresat e donatorëve. Nga ana tjetër, numri i audituesve është i kufizuar, çka nuk mundëson monitorimin e të gjithë aktiviteteve elektorale. Neni 9 i Kushtetutës së Shqipërisë i detyron partitë politike që të bëjnë publike kurdoherë burimet financiare dhe shpenzimet e tyre. Praktika ndër vite ka treguar për një përpjekje të politikës por t'u shmangur sa më shumë këtij detyrimi kushtetues, përpjekje e cila bëhet më e dukshme gjatë fushatës elektorale. Në vitin 2017, partitë përforcuan ligjet që duhet të garantojnë transparencën mbi paratë që ato vetë shpenzojnë në fushatë elektorale. Ndërhyrje që nuk kanë mjaftuar, siç vlerëson edhe raporti i fundit i Komisionit Europian, që thotë se transparenca dhe kontrolli i financimit të partive politike duhet të përmirësohen. Partitë politike kanë ndjekur vetëm pjesërisht të rekomandimet e OSBE-ut për transparencën e financimit të partive. Kërkohet në reforma të mëtejshme duke përfshirë ndryshimet në kodin zgjedhor. Në raportin final për zgjedhjet e 2017-s, edhe OSBE-ut vlerësonte se me gjithë ndryshimet e 22 majit, transparenca e financimit të fushatës u zvoglua nga mungesa e detyrimit të partive për t'i bërë publike të dhënat mbi financimin përpara ditës së zgjedhjeve. Por edhe me ndryshimet në ligj, pak ka ndryshuar situata në terren. Problem mund të jetë
koha në dispozicion edhe zgjedhja e aktiviteteve, domethënë monitorimet. Domethënë, në qoftë se e para njerë është komunikimi me partit, me drejtuesit e partive dhe marrja e aktiviteteve në mënyrë zyrtare. Domethënë, kjo ka qenë një nga ato vështirësi që ne kemi hasur, nuk e kemi marrë me një herë listën e aktiviteteve që të fillojmë punën. Ka një kompromis të heshtur që për financat elektorale askush mos t'jap llogari. Zgjedhjet nisin 6 muaj përpara. Edhe në kuçet puni flasim se në Shqipëri ne e dim që prej muajit që kanë nisur fushatat elektorale. Partitë marrin zyra elektorale, partitë bëjnë takime publike elektorale, partitë bëjnë prezantime publike të kandidatëve, dhe ne kemi pas edhe në Tiranë, edhe në rreth të tjera të vendit. Partitë bëjnë ato që quhen amnisti lokale, masa të tjera që përdorin pushtetin vendor apo pushtetin qendror, dhe gjitha janë kosto elektorale. Dhe këtë nuk llogariten asnjëherë si shpenzime elektorale apo si fatura që shkojnë në funksion të fushatës elektorale. Madje edhe skandali që lidhej me, i cili ka qenë vitet e fundit që lidhej me financimin ndërkombëtar, do të thotë lobingun ndërkombëtar, nuk është deklaruar asnjëherë pjesë e fushatës elektorale, kur praktikisht është pjesë e agjendës elektorale. Nuk mendoj që e shoh në këtë prizëm që palët politike kanë rënë dakord që të fshehin të bashkë të gjitha shpenzimet. Do mendoj që palët politike kanë rënë dakord që të ulin shpenzimet për fushatën. Për të parë bile u vendosën që dhe gjatë fushatës monitoroheshin aktivitetet e subjekteve zgjedhore. Ishte era parë që implementoi këto rregulla pak strikte, u mendoj që kanë dhënë efektin e dur, pavarësisht se në fund partitë politike raportuan shumë pak shpenzime, edhe për herë të parë po them që disa nga forcat kryesore politike raportuan 0 donacione, që nuk është ndodhur asnjëherë. Kur vjen puna tek parat, jo vetëm individët, aq më shumë akoma partitë politike kanë të vështirë që nivelin e transparencës ta kenë në më të lartin e mundshëm. Ky nuk është vetëm një problem shqiptar, duhet ta pranoj këtë, por është një problem i cili ose një çështje problematike edhe në vendet me demokraci të zhvilluar dhe të konsoliduar. Ligji zgjedhor ka synuar që të vendosi disa rregulla dhe të përcaktojë një protokoll në lidhje me çështjen e raportimit të financimit partive politike për fushatat zgjedhore, por duhet të themi që akoma ky kuadër ligjor nuk siguron, pra sa do të mundej të siguronte një mundësi më të madhe të transparencës, mbi transparencën për këto financime. Ndërhyrjet e vitit 2017 kanë qenë fakt ndërhyrje të pjesshme, të pamjaftueshme në fund fare, por qëllimi ka qenë pikërisht ajo që ju përmendët, uljen e shpenzimeve të partive politike. Përpjekjet e para për këtë në fakt kanë ardhur që në vitin 2008, kur është bërë ndryshimi i sistemit zgjedhor, në kushtetut, në kod zgjedhor, më pas pati edhe ndryshime në ligjin për partitë politike. Pra, qëllimi i këtyre ndër të tjera, se nuk ishte qëllimi primar, por i rëndësishëm nga ana tjetër, ishte ulja e shpenzimit partive politike duke ulur nevojën e sistemit për financim nga jashtë. Sistemet majoritare kërkojnë shumë para. Çështja e financimit të partive politike në Shqipëri prej kohësh ka qenë dhe vazhdon të mbetet një problem. Problem për shkak të kompleksitetit që ka e gjithë skema e organizimit shtetëror në tërësi dhe në mënyrë të veçantë pastaj raportet me financimet e paligjshme, me paratë e pista, me interferencat e veprimtarisë grupeve kriminale në fushatat zgjedhore dhe impaktin që krijohet për ta për shkak të kësaj prapavije. I would not necessarily easily ascribe transparency. Mendoj që transparenca nuk është një element që mund t'i atribuohet lehtësisht partive politike, sidomos në rastet kur flasim për mënyrën e përzgjedhjes së kandidatëve, vendimarrjen e brendshme apo menaxhimin e financave. I would emphasize. Dëshiroj të theksoj 3 ose 4 shtylla kritike të cilat mundësojnë rritjen e transparencës. Në njërin anë duhet të kemi legjislacion solid dhe nga ana tjetër duhet zbatimi i tij, sepse edhe nëse do të kishim ligjet më të mira, dështimi për t'i zbatuar ato do t'i bëj ligjet të jenë pa kuptim. E treta është vullneti politik i partive dhe i kandidatëve për të respektuar ligjet, vullneti politik i organit mbikëqyrës për të zbatuar ligjin në mënyrë të drejtë dhe të paanshme. Dhe e katërta, roli aktiv i shoqërisë civile, medias dhe qytetarëve në përgjithësi, për t'u kërkuar llogari partive dhe kandidatëve që të paraqesin informacione të sakta se nga vijnë parat dhe si shpenzohen.
Neni 23 i ligjit për partitë politike detyron çdo subjekt zgjedhor që të hapë një llogari të posaçme bankare për transferimin e fondeve jo publike me vlerë më të madhe se 100.000 lekë për financimin e fushatës elektorale. Me ndryshimet e 2017-s, këtë detyrim ligjor për herë të parë e kanë edhe kandidatët për kryetar bashkie, të cilët raportojnë shpenzimet financiare për fushatën elektorale. Llogaritë bankare publikohen në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Edhe pse fushata ka nisur që prej 1 qershorit, të dhënat e KQZ-s për llogaritë e posaçme për zgjedhjet vendore tregojnë se nga 36 parti pjesëmarrëse në zgjedhje, vetëm 7 parti kanë bërë publik numrin e llogarive bankare. Nga 96 kandidatë që garojnë për kryetar bashkie, numrat e llogarisë bankare i kanë bërë publik vetëm 8 prej tyre. Ligji detyron KQZ-n të vendosë sanksione ndaj partive që nuk deklarojnë llogaritë bankare dhe në zgjedhjet e shkuara, institucioni qendror ka penalizuar disa forca politike. Neni 23 i ligjit për partitë politike parashikon se shkelja e dispozitave për financimin e partive politike nga ana e personit përgjegjës për financat në partinë politike apo personit përgjegjës sipas statutit të saj dënohet me gjop nga 50.000 deri në 100.000 lekë. Është risi pozitive fakti që kandidatët për kryetar bashkie do të deklarojnë. Por ne kemi parë kandidatë kryetar bashkie që janë funksionarë. Që janë ose në detyrë ose mbajnë një post tjetër të rëndësishëm. Nuk kanë zyrë elektorale, nuk kanë publikuar staf, nuk kanë publikuar numër kontakti dhe ne kemi vështirë për të bërë monitorimin e tyre dhe për ndarë çfarë është detyra e kryetarit bashkisë dhe çfarë është detyra e kandidatit i cili është një herë kryetar bashkie. Sepse gjithë administrata dhe burimet kryesore të bashkive janë funksion kandidatit. Ata do të raportojnë nëpërmjet partive se çfarë fondesh mbledhin dhe si shpenzojnë. Ky është një hap shumë domethënës. Partitë politike monitorohen dhe auditohen nga KQZ vetëm 30 ditët e fushatës zgjedhore, por jo zyrtarisht fushata nis para 30 ditëve kalendarike. I gjithë procesi monitorimit duhet nisë ditën kur presidenti nxjerr datën, sepse në fund fare data është ajo shina që i vendos partinë funksion zgjedhjeve. Pjesa më e rëndë dhe më e madhe është ajo çfarë ndodh para fushatës dhe këtu duhet të fokusuar vëmendja për të ndryshuar ligjin. Institucioni që unë thash duhet krijuar posaçërisht për kontrollin e financave, pra duhet ketë njësi auditimi të profilizuar me tagra ligjor ekskluzivisht për financat e partive politike. Pyetjes nëse gjatë punës së saj ka identifikuar raste që partitë politike tentojnë të ulin kostot reale të aktiviteteve, Telo i përgjigjet. Ndoshta dhe ka. Në gjitha të mori aktivitetesh, atëherë sepse megjithatë vërej që të paktën nga monitorimi zgjedhjeve të 2017-s dhe tani shikoj që nuk është se ka shumë tendencë për të kryer shumë shpenzime, domethënë ka rënë shpenzimet. Pavarësisht dëshimeve se partitë shehin qindra miliona lekë, ligji parashikon se refuzimi për të bërë transparent burimet e financimit të partisë politike apo për të lejuar ushtrimin e kontrollit nga ana e ekspertit kontabël të licencuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dënohet me gjobë nga 2 milion deri në 5 milion lekë ose me pezullim deri në 5 vjet të financimit publik për partitë politike. A është koha për të forcuar mekanizmat ndëshkues? Tendenca e përgjithshme në Shqipëri përfshirë edhe të fush ata që shprehin opinion për këtë është që me që nuk funksionoi ligji, forcojmë ligjin, shtojmë masa, shtojmë sanksione. Në fakt kjo nuk ka funksionuar. Në të njëjtën kohë që bëm ndryshimet për ligjin e partive politike, pjesën e financimit, ne ndryshojmë kodin penal dhe bëm shitblerjen e votës e kthejmë nga një vepër normale kriminale e kthejmë në vepër korrupsioni, quhet korrupsion sot. Korrupsion zgjedhor. A ka ndryshim? Jo, në 2017 nuk bën ndryshimin kod, në 2017 kemi agravimin e skajshëm të shitblerjes votës dhe përgjigjemet e fundit tregojnë pikërisht këtë. Në 2017 pati shitblerje masive votës. Në mënyrë që sanksionet të jenë efikase, ato duhet të jenë të tilla që të parandalojnë shkeljet, jo të mundësojnë shkelësve të përfitojnë nga dobësia e sanksioneve. Penalizimi duhet të shtrihet tek ata persona, përfshi këtu dhe leadershipin e partive politike, të cilët në një mënyrë ose tjetër drejt për drejti apo tërthorazi kanë kontribuar, nëse mund të themi kështu, në thyrjen e atyre rregullave që lidhen me transparencën e financimit. Nuk është problemi të vendosjes së sanksionit, se sanksioni nuk është qëllim në vetvete që të vendosë sanksionin sa më i ashpër dhe do ta parandalojë ndodhjen e ngjarjes.
Partitë politike detyrohen nga ligji që të raportojnë shpenzimet e fushatës 2 muaj pas së zgjedhjeve. Audituesi dorëzojnë raportet 4 muaj pas tyre. Ekspertët e zgjedhjeve dhe përfaqësuesit e partive politike janë të ndarë në opinionet e tyre nëse ky afat kohor për raportim do bëson transparencën. Procesi teknik mund ta kërkojë edhe këtë kohë dhe ndoshta kjo kohë duhet, por ajo çfarë është e rëndësishme, sikur se thash edhe pak më lart, është që mekanizmat ligjor dhe të tjerë duhet të jenë të tillë që realisht i mundsoj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të verifikuar sa të vërteta janë ato raportimet që bëjnë partitë politike. Edhe Kosova, që është me demokraci më të re, ka një sistem deklarimi shumë më serioz dhe më transparent. Partitë deklarojnë çdo javë deklarimet e tyre para fushatës elektorale, 6 fushatës dhe pas fushatës, në mënyrë që qytetarët kur të votojnë ta njohin edhe partinë sa ka paguar dhe kandidatin sa ka paguar. Shumë fokusojnë tek raportimi, transparenca, nuk është ky problemi kryesor i financimit. Janë burimet e financimit dhe nevojat për financim që kanë partitë. Ne sot ende kemi financim shumë të madh, nevojë shumë të madhe për financim, ndërkohë burimet janë të pamjaftueshme. Gjob nga 50 deri në 100.000 lekë është sanksioni për partitë politike që shkelin afatet dhe dorëzimit të raportit financiar. Nga 128 parti politike të regjistruar në gjykatën e Tiranës për zgjedhjet e fundit parlamentare, e kanë dorëzuar raportin vetëm 18 parti politike. KQZ konfirmoi se deri më tani për partitë që kanë shkelur ligjin nuk ka pasur penalitete. Burimet e errta të financimit, lista e donatorëve real, përdorimi i fondeve apo administratës publike në fushat vlerësohen si probleme të identifikuara tek partitë. Një nga partitë mëdha politike ka deklaruar kontributin antarësisë 0, është absurde sepse ligji i partive politike parashikon që kotat e antarëve janë detyrueshme dhe kjo parti ka deklaruar në vite që ka mbi 100.000 antarë dhe në moment që ti deklarohet 0 do thotë është fiktive. Po ashtu një numër i madh partive kur ne kemi bërë verifikimin na rezulton që kanë deklaruar për shembull takimet e mëdha publike të tjera dhurat nga antarët, duke konsideruar çështje familjare e çështje transparencë publike. Por nëse ne i kemi ndjekur nga pas, kemi parë që shumica e atyre që bënin dhuratë janë kompani udhëtimesh, të cilat licencohen nga ministra të këtyre partive, janë kompani hoteliere ose kompani reklamash, të cilat licencohen dhe kontrollohen nga zyrtarët e këtyre partive në ekzekutiv. Të gjithë këto elementë nuk kontrollohen as nga KQZ-ja, as nga deklarimi dhe nuk janë pjesë e transparencës publike. Krimi organizuar nuk ka llogari bankare, nuk bën transferta bankare, nuk i jep parat tek llogaria e partisë në pushtet, por e zgjidh ndryshe. Shpenzon 100.000 euro për të marrë 1 milion euro tender I mbledh ai votat në marrëveshjen me telefon me bandën përkatëse, siç e kanë nxjerrë edhe përgjimet e prokurorisë që tashmë po nxjerrin mediat e huaja, ku është shumë e qartë, pushteti komisionon e jep me koncesion mbledhjen e votave dhe më pas, mbasi ka marrë pushtetin nga banda kriminale, i jep tendrat dhe PPP-t. Kjo nuk do të zgjidhet nga asnjë lloj ligji për financimin e partive politike. Deri më tani, KQZ ka ngritur duart lart mbi 2 elementë të fushatës, atë të lobingut ndërkombëtar dhe të media sociale. Kontrata e lobimit të Partisë Demokratike në SBA është i vetmi krim zgjedhor që po hetohet nga prokuroria. Organi i akuzës nisi hetimin në vjeshtin e vitit 2017, menjëherë pas së zgjedhjeve, pas një shkrimi të revistës amerikane Mother Jones, rreth $600.000 dyshohen me origjinë të dyshimt. Për shkak se KQZ është një organ që vepron brenda kufirit të Republikës së Shqipërisë, ne nuk kemi tagër që të zhvillojmë apo dhe hetime administrative jashtë vendit. Për këtë shkak, ne kemi bërë me djenin ton, u hap një hetim nga prokuroria e përgjithshme dhe normalisht deri në momentin që heton prokuroria e përgjithshme, çdo organ administrativ hesetuari ose thjesht mund të ndihmojë hetimin pranë prokurorisë së përgjithshme. Partia Socialiste përpiqet të ngrej këtë çështje, ndërkohë që ka plasur skandalin që po çudit jo Shqipërinë. Ndërkohë që Partia Demokratike ka bërë gjithë deklarimet e saj, qoftë ato ligjore, qoftë ato në publike, politike, dhe sot ka një proces i cili zhvillohet për këtë çështje. Për herë të parë këtë vit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar udhëzimet që tentojnë të japin përgjigje këtyre 2 elementeve. KQZ u njeh palëve të treta, pra individ, media e të tjerë, të plotësojnë një formular ankese në rast shkelje, sikurse ka parashikuar trajtimin e fushatës në media digjitale dhe sociale. Por për të mbërritur tek detyrimin që kërkon ligji, nuk mjaftojnë vetëm rregullat.
political parties and candidates, they need to show a will. Partitë politike dhe kandidatët duhet të tregojnë vullnet politik për t'u bindur rregullave. Gjithashtu edhe organi mbikëqyrës duhet ketë vullnet politik për të zbatuar ligjet ndershmërisht dhe në mënyrë të paanshme. Qoftë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve apo qoftë një institucioni tjetër duhet të jepet më shumë pushtet dhe duhet i vijnë në dispozicion më shumë mekanizma ligjor dhe të tjerë, me qëllim që ato të kenë mundësi reale për të kontrolluar dhe për të verifikuar mbi financimet e partive politike apo dhe të fushatave zgjedhore. E rëndësishme është që partitë politike të ndërgjegjësohen në vetvete, gjithë qëllimi është që fushatat bëhen sa më pak të kushtueshme dhe të ketë transparent ndaj publikut çdo lloj shpenzimi i kryer nga partitë dhe subjektet zgjedhore. Një nga detyrat që kishte marrë përsipër Komisioni i Posaçëm për reformën zgjedhore ishte pikërisht ai për të forcuar mekanizmat për transparencën e partive politike. Komisioni punoi për 2 vjet dhe pikërisht në momentin kur duhet të hidhte propozimet në letër, kriza politike çoi në bllokimin e tij. Duke se gjithçka nis dhe mbaron tek vullneti i palëve politike.